Zotëris vetëm ju mund ta, vetëm ju mund na e thoni. Po gjithsesi nuk po hy në këtë debat Zoti Spao, se nuk po hy se dashamirësinë time nuk ka nevojë që të edhe njëherë, ne nuk gënjejmë, as deputetët që kanë firmosur nuk gënjejnë, kërkesa është aty, është në të drejtën tuaj ta kundërshtoni në komisione, në seancë, kur të vi këtu për diskutim, jeni në të drejtën tuaj të diskutoni si pas interesit tuaj politik, po do ju lutesha që këtu, në këtë seancë, të flasim për rendin e ditës. Tani, Zot, mosu, pse ngrijeni në këmbë, Zoti Dogjani, se nuk e kuptoj këtë. Po, ju nuk jeni ju në listë, në hierarki lartë këtu. Është Zoti Mahmutaj, për shembull. Ju pse çoheni në këmbë? Zoti Mahmutaj ka fjalën për procedurë, dhe do i lutesha që të fliste për procedurë. Kështu që ju lutem huluni. Dakor, po. Dakor, nuk është Zoti Mahmutaj, po. Është Zoti Mziu që e ka kërkuar fjalën. Po, sjeni ju Zoti Mziu për procedurë. Po. Faleminderit zonja kryetare. Në fakt ky ligj i përshpejtuar në finisht të këtyre 12 viteve apo në mbyllën e këtij viti ushtimor, duket e pa justifikuar 12 vite, të cilët padrejtisht qytetarët janë gjobitur, kanë marrë kamat vanesa, kanë shkuar në burg, kanë vdekur në burg, kanë varur veten dhe ka krijuar kostot jashtëzakonshme shoqërore, sociale, ekonomike dhe drejt në humbjen e jetës. Nuk e kuptoj përse pas 12 vitesh më aq ngut për ta sjellur këtë projekt ligj. Ju lutem, arsyet e prezantimit të projekt ligjit do jepen kur të diskutohet projekt ligji. Ta mbaroj dhe pastaj keni drejtën për të folur ju sa doni. Ta mbyll. Zotin Ziu, ju lutem. Ta mbyll. Po mbylleni, ju lutem. Mbylleni se nuk po diskutohet projekt ligji. Po mlejove ti do ta mbyll. Me qenë se ju jeni anë zbatim të shkeljes së vendimit të gjykatës kushtetuese, apo për fushat elektorale, apo e keni kuptuar që keni bërë gabim, unë do të dëshironja që në projekt ligjin që ju paraqisni, të merrin konsiderat, po themi dhe personat të cilët kanë humbur jetën, për t'i dëmë shpërblyer për atë se çfarë ju i keni bërë. Së dyti, për t'i rikthyer... Po pra, jo po diskutojmë për këtë projekt ligj, pra. Së dyti, po themi, kemi mjaft qytetarë të cilët kanë paguar pa drejtësisht dhe ka qenë vendimi i gjykatës kushtetuese, pra për t'i parashikuar dhe rikthimin atyre pagesave të pa drejta që ato kanë bërë deri në këtë moment. Jepini propozimet tuaja në komision, Zoti Mziu. Po pra, sjelleni për diskutime sipas kalendarit dhe në proces, urdhë. Po.